Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të rejave më të rëndësishme deri tani. Këtë të premte dhe ka nisur edhe fluturimet e para nga aeroporti Kuksit. Fluturimi i parë nga Zyrihu për në Kukës do të kryhet nga kompania aerore zviceriane. Bileta me gjithë taksat nga Zyrihu në Kukës në fluturimin e parë do të jetë 99 euro dhe nga Kuksi drejt Zyrihu do të jetë 69 franga zviceriane. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetin social Facebook shkruan se sot hapet porta e dytë e qiellit për Shqipërinë me fluturimet komerciale. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, deri në fund të vitit të kaluar, 10 depozituesit më të mëdhenj në fund të vitit zotëronin 5.2% të totalit të depozitave të sistemit bankar, kundrejt 5.51% që zotëronin në dhjetor të 2019-s. Vitin e kaluar, depozitat bankare u rritën me ritmet më të larta në dekadën e fundit. Në fund të vitit 2020, ato kishin vlerën e 1.29 trilion lekëve, 7.8% më shumë krahasuar me një vit më parë, ku vlerat e zotëruara prej këtyre individëve ngelen të pakonsiderueshme. 5.2% e depozitave totale dhe përkthehen në një vlerë rreth 540 milion euro në llogarinë e 10 depozituesve. Orët e para të ditës paraqiten me qëllime dhe vranësira kalimtare në pjesën më të madhe të vendit tonë, ndërsa me qëllime vijon të mbetet vija bregdetare. Këto kushte atmosferike mbeten deri pasdite, kur në zonat malore, veriore dhe juglindore do të ketë zhvillim të vranësirave, duke gjeneruar rrebeshë shiu. Orët e mbrëmjes e natës rikthejnë motin e kthjellët. Temperaturat e ajrit rriten lehtë në vlerat minimale, por ulen në vlerat maksimale, duke u luhatur nga 19 deri 40 gradë Celsius. Në tregun valutor vendas, dollari amerikan blihet për 102.9 lekë dhe shitet për 103.7, euro blihet për 122.1 dhe shitet për 122.7, ndërsa franga zvicerane blihet për 112 dhe shitet për 113 lekë, ndërkohë poundi britanik blihet për 141.6 dhe shitet për 102.5 lekë. Në krahasim me një ditë më parë, poundi ka filluar rënjen. Dollari ka një rënje të lehtë, ndërsa euro vijon të mbetet në të njëjtat nivele. Kaq për momentin. Ne do të përgjigjsojmë çdo të re dhe do të takojmë komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dishni ABC. Për lajme më të reja dhe detaje më të hollësishme, lexoni në abcnews.com.